Në vendin ku një vit më paru operua, Eminja ka nisur të punoj vullnetaresht. Emine Hajra për indimon graci rasisaj, të cilat paragjikohen në shoqëri pas intervenimeve për largim të kancerit të gjirit. Para, ku një ndjen nështë shumë i keqe, shumë i sikletshme, përshkak se nuk jom një rahat me vetën, nuk jom një komod. Pas rekonstruktimit, shumë mirë. Është një ndjen shumë i mirë, është një komoditet shumë i madhë. Eminja tregon se vetu detyrua të bëjë rekonstruktimin e gjirit, të cilin e kriju me sukses në qendrën klinike universitare të Kosovës. I kisha rekomandu gjitha grot cilat e kanë largu gjirin, pra kanë bëhë mastektomi gjirit, me ardhën kirurgjin plastike dhe me bëhë rekonstruksion. Si rasi i saj, në listë të pritjes për të kryer këtë intervenim, janë edhe 160 gratë të tjera. Drejtoresha e klinikës Violeta Zatriqi tregon se këtë shërbim mjekësor po ofrojnë falas për të gjitha gratë, pavarësisht se kostoja e materialit për të kryer këtë intervenim është shumë e lartë. Për një grua shkon dikon rreth 1000-1200 si materiale shpenzuese, domethënë një ekspander indoor edhe një implant. Ne kemi realizu që mbrenda, do më thonë, projektin e kemi fillu që 2 vite, kemi realizu diku mbrenda 25 gra. Si pas Zatriqit, këto operacione nuk janë të dëmshme dhe kanë për qëllim që t'u aktejnë të prekurave nga kjo sëmundje vetbesimin e të jenë të barabarta me të gjitha gratë e tjera. Përveç kësaj, në këtë klinik po kryen edhe operacionet estetike të cilat ndërlidhen me probleme shëndetësore. Ne kemi interesim disa për disa persona, qoftë mashkuj apo femra, të cilët kanë një venter pendulas, një bark të madh, të varur, që shkakton pengesë funksionale. Ndryshe, menaxhmenti drejtues ka bërë të ditur se në këtë klinik, gjatë vitit të kaluar janë realizuar mbi 3000 operacione të ndryshme kirurgjikale.